Brikena Selmani ka emocionuar ndjekësit me urimin special që i bëri kunatës së saj, Kejsit, në ditëlindje. Ajo ndau disa momente të ëmbla në rrjetet sociale, duke e quajtur Kejsin princeshë dhe duke i shprehur dashurinë e madhe që ka për të. Kujtojmë se Kejsi ka qenë një nga mbështetësit më të mëdha të lidhjes së Brikenës me Mateon, duke qëndruar gjithmonë pranë çiftit dhe duke i përkrahur në çdo hap. "Gëzuar ditëlindjen, princeshë", shkroi Brikena përkrah një fotoje të publikuar, ku të dyja dukeshin në një fustan të kuq që i rrinte shumë mirë pas trupit. Na duhet të rikujtojmë se Mateo dhe Brikena u njohën gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ku aty krijuan një lidhje dhe lidhja e tyre po i mbijeton edhe pas përfundimit të spektaklit, duke bërë kështu që të gjithë ata që dyshonin mbi dashurinë e tyre të heshtin dhe ta pranojnë atë si dyshen më të komentuar të showbizit. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit!